Përshëndetje për të gjithë nderuar teleshikues të News 24, janë banorët në këtë transmetim të drejtë për drejtë të kodrës së Priftit, të cilët protestojnë kundër projektit të UNAZ-s. E ndjekim. Projekti s'ka përfunduar akoma, po bëhet studimi. Kur projekti, si u bë ka studimi pa mbaruar projekti? Ose të bëhet studimi si është mbaruar projekti? Më thoni mua juve ç'është, kush është edhe një ignorant e kupton këtë. Që bëhen studime të tëra hidrologjike, sismike, të tëra merra çajin ato, pastaj bëhet projekti. Kam 26 vjet që e kam ndërtuar shtëpinë. Jam tre kuror. Kur letra më vjen para dy javësh, nuk të bëhet legalizimi për arsye se ka punaza. Pse më mbajtën kaq vjet? Pse më mbajtën kaq vjet? Ti shkonin për herë dhe na thoshin jeni në proces legalizimi, proces legalizimi. Që në vitin 16 vit kam brenda, që i kam çuar letrat për legalizim. Dhe ma kthyen tani para 2-3 javësh që nuk të bëhet për proces. Tha, të bëhet UNAZ-a prandaj. Ma mbështrua. Sa vite keni? Unë kam 26 vit pronare shtëpie, në atë shtëpi dhe sot nuk njihem. Sot më nxjerr jashtë mua janë 3 familje unë atje. Ku do shkoj? Taksat i kam paguar vit për vit të gjitha. Të gjitha. Ku do shkoj unë sot? Eh? Do më fut në streja këto, vetë të rri 2 vjetë edhe të me heqi prap mua. Dim sociale. Banesa sociale. Vërtoj unë sot shtëpi, në këtë mosh sot jam 65 vjeqe. Bej do të më shtëpi unë. Do t'i pranoni pension? Sepse kjo zgjidhje ju është dhënë bonus qiraje dhe banesa sociale. Se do më nxjerri, do më lërë 2 vjetë, do më nxjerri. Ku do shkojmë neve? Ku do vëmë neve? A u është dhënë kjo zgjidhje se një kosë? As kjo zgjidhje nuk na ka ardhur asnjë, po mbas të thënë mbas televizorit siç dëgjojmë ata 5 maj. Jo, jo, asnjë gjë nuk kemi. Edhe jemi vënë me depresion. Ne tash si po shkatrojmë. Dhe diçka, deputeti i zonës që është këtu, ka ardhur ju ka takuar? Jo, s'ka ardhur, ajo kur vjen për votat, po. Kështu asja kemi pas surratin fare, mori votat të iku. Ju deputeti juaj zonës? Ne shkuar në njësi për të kërkuar. Kush është deputeti juaj? Klotilda, Klotilda se kam bimë. Klotilda Ferati. Është, erdhi, mori votat e tani. Ku do vëmë tash? Neve, ne i futëm mes lagjes kur ajo ka qenë kthej. Pse? Peshku i madh na mundi ne vetë vegjilve terve? Kjo është peshku i madh në shtetin tonë? Kjo është drejtësia. Të dalon sot jashtë, të mos njihen pronare për asgjë. Kush është peshku i madh për kohë keni fjalën? Ai që do ngrej kran kthej, që do bëj vilat kthej, pallatet kthej. Ai është peshku i madh. Është një këtu që i bën tëra këto gjëra. E neve na mundi. Neve. Tjere. Se më voli taksën e banesës. Shkoja të mblia certifikat 96.000 lekë. Për të marrë certifikatën, paguaj taksën e banesës. Se s'përgjigjet sot? Të dilin këtu për para të lutën? Hajde, mira, mira, hajde. Jo, kalom mrapa ti. Përshëndetje, faleminderit një nga zemrë ju medjave. Atëherë, siç e dini, kjo është protesta e disat që ne bëjmë dhe ne do vazhdojmë të protestojmë derisa të marrim një përgjigje zyrtare për të fituar të drejtën tonë. Shkaku i protestës është devijimi i projektit. Devijimi i projektit është i qartë, ja ku e kini të gjithë, ja u kam shpëndar edhe në CD, e i kini është një projekt i 89-ës, i qeverisë Adil Çarçanit, dhe projekte RSH-s, ja dy projekte. Atëre, para një jave, zonja Balluku, tha që është do zbatot projekte Adil Çarçanit. Zonjë, projekte Adil Çarçanit është këtu, me vikave. Do më thënë, në këtë tokën ku jemi këtu ne, dhe prishën vetëm 7 shpia. Të them dhe diçka për këto 7 shpia, sepse ne kemi komshi dhe keq kuptohemi. Nuk kemi gjë me ta, por shteti e ka më kollaj të japi atyre dhe një dëmshpërblim të plot, se sa të dëmshpërblej 20 banesa. Ndërkohë që ata kanë bërë një gabim me dashje, pa dashje, nuk ka pas shtet, kanë ndërtuar atje, pës është fajon. Ne i kemi komshi, u duam të mirën, por kjo është e drejta jonë, ne kërkojmë të drejtën tonë. Kështu që i them zonjës Balluku të shofi të zbatoj projekt si pas fjallës që ka thënë, zbatoj projektin që ka qënë. Për kryeministrin, unë do t'i them, do t'i drejtoj me Edi, sepse për shkak të aqmisje se kam, Edo shiko se dikush është duke ta punuar pas shpine. Nuk e di sa këtë djeni, por dikush nga leporushët ose leporushët e oborit tënë qeveritarë,
ose nga urithat rreth oborit qeveritar, është duke punuar në fshetësi për të bërë popullin të pakënaqur. Dhe kjo, sado një pemë, sado e madhe që të jetë dhe e lartë, që duket që ndronë zosuje, po ta gryesh në rrenjët, po ti heqësh dhe lëvorën e kërcjellit, një ditë do bjerë ose do tharë. Që keni mi kryeministrin, keni patur komunikim të drejtë për drejtë me të, dhe çfarë ju ka thënë? Kam komunikuar nëpërmjet e-mailëve, nëpërmjet mesazheve, jesh drejtuar gjithmonë platformës për bashkëqeverisje. Por sistemi është ndërtuar i tillë që platforma për bashkëqeverisje gjithmonë i merr përgjigjet nga RSH-ja. Kalojmë te RSH-ja. Përgjigjet e RSH-s. Përgjigje e parë është nuk e njohin projektin Adil Çaçanit. Përgjigje e dytë është, po, ka pas një projekt, nuk ka qenë i detajuar, dhe për shkak të zgjerimit Tiranës është zhvendosur. Atëherë, sa zhvendosur Tirana këtu, si që shikoni, gjithë sytë në balli kemi, 50 meter, Tirana është zhvendos 5 kilometer këtu. Nuk, RSH-ja fshihet pas gishtit, nuk mund të fshihet pas gishtit RSH-ja dhe të na nxjerrin neve në rrugë, duke na prishur banesat me të padrejtë. Kush është shkaku i devimit? Për ne shkaku i devimit është korruptiv për të ndërtuar të kjo pjesa ku është boshtu, për është 5700 metrë katror tokë, e lëmbosh për të ndërtuar një oligark palate. Se kush është ajo oligarku, unë paguj taksat për prokurorët, paguj taksa për spakun, ta etojnë, le ta gjenë ata. Dhe diçka pak më parë e këshilluat kryeministrin që të ketë kujdes pasi dikush po punon pas shpine. A keni ju një emër konkret se kush është ky personi gjithmonë nëse doni ta thoni ta bëni mediatik? Kur them dikush ka qartë, jo, nuk kam emër konkret. Dikush, domethënë në kuptimin se segmente të caktuara të pushtetit të lidhur me oligarkët për interesat e tyre. Kush janë këta? Kush janë këta? E para është RSH-ja. Tani, kush nga varet RSH-ja, unë nuk e di. Le ta gjenë ta. Nuk është, unë kam një emër konkret të them, Sonila e ka bërë këtë gjë. Por, logjika, përjashtimi fakteve në matematikë, po për të arritë një përvendim, fillon nga përjashtimi fakteve, qënë në këtë që gjithë kjo historia është për të mbuluar një aferë korruptive. Kjo këtu do ndërtohet, do bëhet pallate. Prandaj, do prishën ato. Ka dhe një problematik tjetër. Segmenti këtu, me që ta qartësojmë, sepse në gjithë unazë e madhe do prishin 1500-1600 shtëpi. Dhe kjo shifra kështu, 40 shtëpi me 7 shtëpi, u duket si shifra e vogël ndoshta qytetarve ose qeveritarve. Kjo bëhet fjalë për një segment prej 600 metër dhe që do të ndërtohet me urë. Aty poshtë do të ndërtohet një urë. Dhe këti zotërisë, që është këtu, i kalon ura si për shpis. Do më thënë, nuk dëmton vetëm 20 banesa. Dëmton më shumë se 20 banesa. Kështu që thirrja jonë është, ajde të bizedojmë, ta çojmë projektin atje ku ka qenë. Ne, ky është kushti jonë i pa negociushëm. Gjurë me unazës të shkoj atje ku ka qenë. Pasaj të nërtojnë si të duan me urë, me tunel, me... Nuk e di me çfarë. Mendoni se banorët do fitojnë dhe po fitojnë deri tani me aq sa po shikoni dhe në zona të tjera? Duke parë në zona të tjera, çdo zonë ka specifik në vet, unë mendoj se do fitojmë, sepse këtu kemi një të drejtë, këtu është le të vi kush të doj, të shoj është në dritë të diellit. Dielli mungon sot, po le të vinë ditë me diell, ndoshta nuk shohin mirë, le ta shohin që ja kush to ka bosh, ja dhe kush to ka ajo vendi që ku janë ndërtuar shtëpitë. Nuk ka sens kjo kthesa këtu të futet mes shtëpive, mes baltës. Dhe për projektin, projekti un e kam thënë në për studio, më ka ardhur në shkurt një letër që juve nuk ju ka pasur një projekt. Kemi edhe banorë të tjerë këtu që e kanë atë letër që nuk ka pasur një projekt edhe nga bashkia dhe nga RSH-ja. Atëherë, keni për shkurtin e vitit të kaluar. Shkurtit e 2021-shit. Ndërkohë që në tetor më vjen letra që je skualifikuar. Në qeshor mbaron zgjedhjet, ka shpejt e bën projektin në këta, me që bën ka shpejt, shumë shpejt të bën një projekt tjetër. Sepse që në projektin, që në çpimin e parë, ku shikoni atë zonë atje, ata kanë dështuar me sukses.
E kanë devijuar tubin për bën një vit për ta liruar këtë tokën këtu për të ndërtuar dikush dhe çpimin e parë kanë bërë direkt. Mirë janë banorët e zonës së Kodrës së Priftit të cilët janë duke protestuar pajisisht për devijimin, sikurse e cilësojnë ata të projektit të UNAZ-s së madhe e cila prek 40 banesa pikërisht në këtë zonë. Ata kërkojnë rikthimin e projektit Adil Çerçani të vitit 89 dhe për këtë kërkojnë edhe bisedime me qeverinë. Mirë, shkëm tani në publicitet.